Valio për shëndetje, jemi mbledhur para së pak për një protest për ish-kryet ministrin Sali Berisha. Çfarë presti nga kjo protest? Para jemi këtu në mbështetje të liderit të opozitës, i cili pas një fakt dhe pas një akuz, është mbajtur nga një institucion dhe që tani më është vërtetuar që është në kontrol total të pushtetit aktual, të Edi Ramës. Fakti që ndron që në çdo vend demokratik apo një vend që respekton ligjin, respekton shtetin, gjehen provat dhe pastaj arrestohesh. Kurse në Shqipëri arrestohesh dhe pastaj kërkojnë gjehen dhe të shpikin prova. 10 muaj ka lideri i opozitës në një masë arresti, në shkelje flagrante të ligjit, dhe sot spak e thret për çfarë? Vetëm ajo që duhet bëj spak sot është të kërkojnë ndjes liderit të opozitës dhe qytetarëve dhe vendit që ka arrestuar, kanë vënë një masë arresti ndaj liderit të opozitës. Kur arrestohet kryetari i opozitës në një vend demokratik, ka arrestuar mendimin ndryshe, ka arrestuar alternativën, ka arrestuar çdo njeri të lirë të këtij vendi. A mendoni që kjo seancë sot me në prokurinë e posaçme do ketë lehtësim për zotin Berisha? Ne jemi këtu në mbështetje të liderit të opozitës dhe do të vazhdojmë mbështetjen dhe luftën kundër korrupsionit, në cilin përfshihet edhe ky institucion, sepse këtu paguhet për të sulmuar Sali Berishën, për të sulmuar opozitën. Ne do të vazhdojmë betejën tonë kundër korrupsionit. Faleminderit. Zoti Berisha është në hetim pasuror, por ashtu dhe familjarët e tij. Këto janë sulmet politike të ardhura me urdhër të Edi Ramës. Sali Berisha ka 30 vite në politikë, 30 vite në transparencë. Ndërkohë që këta vjedhin me lopat nga mëngjesi deri në darkë, ku e keni arrestimin e Rion Beliajit, Belinda Ballukut, Olta Gjaçkës, Olci Ramës, Edi Ramës? Ku janë këta? Ku janë këta që vjedhin qytetarët çdo ditë? Ku janë këta që vjedhin shtetin shqiptar çdo ditë? Ku janë këta që vjedhin pronat e shqiptarëve çdo ditë? S'keni asnjë gjë për ata. Vjedh që qeveria arrestohet opozita. Në cilin vend botës ndodh kjo? Kjo protestë do ketë përshkallëzim. Ju jemi në mbështetje të liderit të opozitës. Dhe do vazhdojmë mbështetjen ndaj opozitës, liderit të opozitës, por mbi gjitha. Kjo është një betejë për drejtësinë vërtet. Këtu jemi për të sjellë drejtësinë vërtet dhe për të larguar padrejtësinë që sot përfaqësohet nga ky institucion, që arreston ata që denoncojnë dhe nuk arreston ata që janë denoncuar. Nuk arreston kriminalin, po arreston denoncuesin e krimit. Këtë po bën. Lideri i opozitës Sali Berisha është denoncuesi i çdo afere korruptive, tani më e faktuar. Ku e keni Rion Veliajin për inceneratorin? Ku është? Kanë arrestuar një roje parkingu aty si Alqi Blako dhe thonë kemi bërë luftë kundër korrupsionit. Ndërkohë pagesat vazhdojnë. Pse? Se pronari faktik i inceneratorit është jashtë. Dhe arrestojnë liderin opozitës se është ai që demaskoi, është ai që bëri transparencën për ato vjedhje. Nëse mbi zotin Berisha jepen akuza të reja, çka mund të çojë në shtrëngimin e arrestit shtëpiak? Po ka një javë që akuzat që pretendohet i japi skapi partis, i kanë nxjerr gjithë mediat e qeverisë. Ndo akuzohet për këtë, për këtë nga i din. Nga i din, sepse ky nuk ka lidhje me drejtsinë kjo punë. Kjo është një luftë politike nga kundërshtar politik për të rikthyer regjimin në Shqipëri. Kjo është për kaq. Dhe sulmi i bëhet liderit të opozitës, njeriu që ka bërë transparencën dhe ka denoncuar çdo krim. Çdo krim. Shikoni vendimin e gjykatës në Amerikë, se thonë është drejtësia amerikane. Në Amerikë për Donald Trumpin thanë nuk marrim dot vendim se jemi në proces zgjedhor dhe do ndërhynim në demokraci, do ndërhynim në një proces demokratik etik për shtetin. Kurse në Shqipëri, merren mas arrestin nga liderit opozitës pas një provë, pas një fakt. Lidhur me zgjedhjet, nëse zoti Sali Berisha i shtrëngohet masa e sigurisë, çfarë do ndodhë me Partinë Demokratike? Betejë vazhdon në të gjitha radhën, ne nuk na impresionojnë dot, nuk i bëjnë dot presion opozitës. Në fund ditës këtu kokën lart do ta mbajnë shqiptarët. Faleminderit.